Në rrugën lokale që lidh fshatin Bogovinë dhe Zhërovjantje pas ditë rreth orës 18 ka ndodhur një aksident trafiku, ku kanë marrë pjesë veture e tipit Fiat Marea me targa të Tetovës, e drejtuar nga 40 vjeçari me iniciale NA nga Reçica dhe Volkswagen Vento me targa të Tetovës, që e ka drejtuar 24 vjeçari RR nga fshati Bogovinë. Në këtë aksident pozici i Ventos ka marrë lëndime trupore dhe është dërguar në spitalin e Tetovës, ku pas marrjes së ndihmës së parë është lëshuar për mjekim shtëpiak. Është kryer hetim në vendin e ngjarjes dhe punohet për zbardhjen e plot të këtij aksidenti. Policia ka njoftuar se vazhdojnë aktivitetet kontrolluese në rajonin e Pologut, sidomos kontrollet për shpejtësinë e veturave që janë shkak i shumë aksidenteve. Në kontrollet e dieshme në Tetovë janë zbuluar 30 shkelje ligji. Aktivitetet e këtylla janë zbatuar dje dhe në Gostivar ku janë zbuluar 47 shkelje ligji. Gjatë fillimit të weekendit në këto dy qytete janë realizuar aktivitete kontrolluese të motocikletave, numri i cilave në rrugët e Tetovës dhe Gostivarit, ende është shumë i madh. Gjatë këtyre kontrolleve janë konstatuar disa shkelje ligji.